Një shtyllë elektrike e tensionit të mesëm e aksidentuar rreth një vit më parë, rrezikon jetën e qindra banorëve të lagjes Partizani në Shkodër. Përgjatë rrugës lëvizja e postribës në këtë lagje, shtylla elektrike po dëmtohet dita ditës, çka rrezikon të bjerë. Banorët që jetojnë në këtë zonë janë alarmuar për situatën, ndërsa thonë se rrezikojnë fëmijët dhe ndërtesat e tyre. Kja kot është një vit që është kështo. Kjo për ditë i pastroj vendin se aty ra krejt. A shprish edhe aja, rrezikohet fëmia, kalimtart, mundet me ra makinë një dhe nërteset i kena këto. Bo fëmia që shkojnë shkollë, vinë trotuarit mundet me ra krejt. Edhe pse një vit më parë është bërë një kërkes pranë operatorit të shpërndarje se energjisë elektrike, ndërhyrjet kanë munguar. Kojna bo kërkesen, ka bo djali të shi vjet, i kanë thanë shkoni të elektriko. Kena shkullet të elektriko, nuk vend kërgjë vesh. Kërkesa jeme është me armi goditje këtë, se po të zendikën po bëhet hataja. Për gjatë kësaj rrugë në lagjen Partizani, shtyllat elektrike e në aksidentuar disa herë gjatë natës, nërsa është dashur thirja e banorve që o shëhet të ndërhyj. Shkak i dëmtimeve në këtë zonë është bërë shpeshere dhe mungesa e ndriqimit në pjesën më të madhe të rrugës.